Sa dashur, përshëndetje, mirë se takohemi edhe këtë të njëjtë këtu në Geek Room për të bërë pikërisht atë që na pëlqen më shumë të flasim për teknologjinë, gjërat e reja që po i shtohen kësaj bote, kryesisht tek rrjetet sociale, tek teknologjitë e reja të prezantuara drejt konsumatorit, gjëra të cilat për momentin mund të jenë në fazën e tyre fillestare, por që kryesisht do të ndryshojnë totalisht mënyrën se si do të interaksionojnë me gjithë botën në të ardhmen. Nga ana tjetër sot do të luajmë PlayStation edhe kësaj radhe sepse vazhdojmë akoma që të zhvillojmë kampionatin ton të botërorit FIFA World Cup në PlayStation 4 të mësuar nga Alba Game. Do të kemi dhurata pafund sot ku edhe unë edhe një herë ju rikujtoj që t'i bëni share videos që jeni duke ndjekur tashmë tek lidhja jon live tek faqja jonë zyrtare në Facebook Tv Albania. Dhe edhe sot kemi boll gjëra për të bërë, kështu që si gjithmonë le të lëmë fjalët dhe le të fillojmë punën. Një nga pikat më kryesore, më të nxehta dhe një nga pikat ku kompanitë e mëdha të rrjeteve sociale po synojnë tashmë është video chats, që në faktin shërbimi i cili është mundësuar deri dje kryesisht nga Skype-i dhe nga ndonjë aplikacion tjetër i këtij lloji zhanri, por të gjitha këto platformat e tjera, nisur nga Facebook, nga WhatsApp, nga Instagram, nga Snapchat, dhe të gjitha rrjetet e tjera sociale që tashmë janë dhe në formën e aplikacionit dhe janë tashmë me miliona përdorues në ditë, edhe këto tashmë kanë shfaqur një ambicie drejt video group chats. Dhe më i fundit është dhe WhatsApp, i cili deri dje të mundsonte që të bëje video calls vetëm one-on-one, një me një, ndërkohë që tashmë së fundmi, sepse ka kaluar goxha kohë që kur e kanë lançuar, është pikërisht funksioni i tyre më i fundit i cili të mundson që të kesh deri në 16 njerëz në një grup video chat. Nga ana tjetër, WhatsApp është e ndërgjegjshme që është aplikacioni kryesor për momentin për sa i përket organizimit të eventeve, organizimit të takimeve dhe për sa i përket të planifikimit të eventeve të caktuara me grupin tënd. Dhe di shumë mirë që është një nga platformat kryesore për të komunikuar në grup. Ama nga ana tjetër, WhatsApp e di shumë mirë që her pas here një grup mund të bëhet shumë i rrëmujshëm në rast se ti jep të drejtën për të folur të gjithëve, që praktikisht do të japësh të drejtën të gjithëve për të folur. Nga ana tjetër, ndryshon puna tek video chats. Ajo çfarë ata ka ndryshuar kësaj radhe ka të bëjë me mesazhet që mund të shkruhen përgjatë video calls. Dhe kësaj radhe më sa duket është vetëm administratori ai që mund ta bëjë të, duke u munduar që të paktën të ketë një person i cili është në krye të gjithë bisedës, i cili është lideri i të gjithë bisedës, i cili mund ta menaxhojë të gjithë bisedën duke shmangur deri diku të paktën të gjitha ato mesazhet e panevojshme dhe të gjithë lëmshin që krijohet zakonisht tek një WhatsApp group chat. Vazhdojmë akoma të ngelemi brenda familjes së madhe të Facebookut. Nuk do flasim për Facebook, do flasim për një aplikacion tjetër që tashmë po ngjason goxha edhe me WhatsApp-in, që është pikërisht Instagram, sepse në fakt edhe Instagram tashmë ka shtuar këtë video chats, qoftë edhe për grupet, qoftë edhe one-on-one. Instagram sa duket një fokus e saj të veçantë tashmë mbas 2 vitesh që nga momenti i lançimit e ka pikërisht tek Instagram Stories, dhe duke qenë se ata lajmëruan dhe rezultatet statistike të tyre më të fundit duke rezultuar në 400 milion përdorues në ditë tek Instagram Stories. Çka do thotë se është tashmë një medium shumë i fuqishëm, çka do thotë se nga ana tjetër duhet të ofrosh pikërisht këtyre 400 milion përdoruesve të ditës shërbimet më të mira dhe nga ana tjetër duhet i prezantosh gjatë gjithë kohës me funksione të reja për t'i mbajtur gjithmonë të lidhur aty. Dhe funksioni më i ri i cili do të prezantohet tek Instagram Stories do të jetë pikërisht muzika e licencuar të paktën. Sepse mënyra se si deri dje mund ta bëje këtë gjë, mjafton që të hapje një sound tek music player i smartphone-it tënd dhe njëkohësisht pastaj mund të regjistroje një video ose edhe nëse fotot nuk mund të bëheshin, por tashmë mund të bëhen. Ndërkohë që tashmë do kesh built-in, pra mjafton që të bësh një swipe up në rastin kur ke filmuar videon, edhe në rastin kur ke bërë një foto, mjafton që të bësh një swipe up dhe pikërisht në të njëjtën mënyrë siç deri dje i shtoje një GIF këtij story-t tënd, tashmë mund të shtosh edhe muzikë, e cila mbi të gjitha
edhe një herë është e licencuar. Instagram do të bashkëpunojë kryesisht me shtetet ku kanë pikërisht këtë marketing, këtë lloj tregu i cili është i fokusuar dhe ka kufizime për sa i përket licencës së muzikës dhe do të ketë një librari të pasur me muzikë dhe nga artistë të njohur, qofshin ta Bruno Mars, Lady Gaga, çdo lloj artisti që ke imagjinuar ndonjëherë dhe çdo lloj këngë që ke menduar ndonjëherë, mund të jetë tashmë në një librari të zgjeruar, në katalog të zgjeruar, i cili për momentin duhet të jetë modest, por në momentin që do dali, Instagram do të ketë një ambicie për ta zgjeruar akoma më shumë dhe nga ana tjetër do të ketë në fakt një lloj funksioni që është goxha i ngjashëm me Musical.ly, që janë këto aplikacionet e lip syncing, ku ti mjafton që të bësh këngën që të dëshiroje, të mbash ty recorderin dhe të bësh një lip sync të gjithë asaj këngës, duke rivalizuar shumë Musical.ly dhe nga ana tjetër duke fituar një farë monopoli drejt videove dhe fotove 24 orëshe. Okej, ecim më tej. Tani jemi tek Pokemonat. Arlis me tyra. Ka zhvilluar teknologjinë e Pokemonave dhe në fakt të platformës të vet augmented reality, pikërisht kompania e cila në fillim fare solli pikërisht atë lojën e cila çmendi gjithë njerëzimin në të gjithë të rrezull toksor, që quhet pikërisht Pokemon Go, aplikimi më i mirë dhe më fan i augmented reality, ku praktikisht kamera është inteligjente aq sa të bëj një matje të relievit të tokës, të ambientit ku ndodhet dhe të projektojë aty imazhe digjitale në kohë reale. Imazhet të cilat jo gjithmonë ishin të sakta, ndërkohë që Niantic ka marrë tashmë ka bler një kompani e cila është e fuqizuar nga machine learning dhe ka tashmë të mundur, po bën të mundur për të gjithë botën dhe për gjithë developers, pra zhvilluesit që duan të përfitojnë nga kjo lloj platforme, hapin e radhës të augmented reality dhe ata kanë prezantuar një, për të kuptuar dhe për çfarë po bëhet fjalë, kanë prezantuar një farë demoje të vogël me Pikachu-n e vogël, i cili në arin e parë mund thjesht që të hidhej nga njëri cepi tjetër, por nga ana tjetër nuk mund të interaksiononte në full mode me të gjithë ambientin. Ajo çfarë ata kanë prezantuar është një Pikachu i cili lëviz nëpër këmbët e njerëzve, madje mund edhe të fshihet përtej vazove dhe mund edhe të fshihet përtej objekteve. Por praktikisht kjo lloj platforme tashmë mund të mas në mënyrën më të mirë të deri tanishme thellësinë e ambientit, madje edhe volumin e objekteve që ndodhen aty dhe të projektoj imazhet athuase janë të vërteta aty. Kjo do të quhet platforma Real World dhe pretendohet që do të shfaqet tek update-i i radhës ose versioni i radhës i Pokemon Go, por nga ana tjetër edhe i lojës së radhës që do të jetë e themed, do të jetë e tematizuar drejt Harry Potter. Nga një botë zbavitje siç është ajo e Pokemonave që vjen kryesisht nga universi aziatik, tashmë kalojmë tek një univers tjetër i cili quhet DC, i cili na ka prezantuar, na ka dhuruar boll superheronj që nga Batman deri tek boll superheronj të tjerë, të cilët akoma vazhdojnë të ndiqen në fakt. Dhe DC Universe po bën lëvizjen e radhës për të përshtatur pikërisht me atë çka do të rezultojë dhe do të jetë e ardhmja e televizionit, e kinematografisë, që praktikisht do të jetë streaming, siç është Netflix, pra kryefjala e momentit për video materials që mund t'i shohësh në smartphone, mund t'i shohësh në laptop, mund t'i shohësh në televizor, me thonë që të kesh lidhjen e internetit, pra. Që është pak a shumë edhe një pra mënyra se si televizioni, kinemaja dhe i gjithë video materials do të qarkullojnë. DC Universe, më sa duket, është avantgard dhe është gati që të përshtatet pikërisht me kërkesat më të fundit të tregut. Dhe DC Universe do të lancojë tashmë shërbimin e saj streaming online, i cili do të jetë mbushur sigurisht me të gjitha materialet e qoftë të vjetra të DC Universe, nga Batman, pikërisht trilogjinë e Christopher Nolan, nga Suicide Squad, nga Harley Quinn dhe episodet e reja që do dalin për Harley Quinn, por nga ana tjetër do të kesh dhe comics, pikërisht janë ato librat e shfletueshëm, do të jenë në formatin digital aty, histori të shkruara pikërisht të bazuara me comics, pra praktikisht çdo gjë që DC Comics e ka, DC Universe e ka të përfshirë në mënyrën digjitale, do ta kesh tashmë në një streaming service pak a shumë si Netflix dhe këto lloj platformash të tjera. Dhe me që jemi tek platformat dhe tek kalimi nga njëri objekt, nga njëri aparat tek aparati tjetër, le t'ju flas për një koncept goxha interesant i cili do të ndryshojë totalisht mënyrën se si do të ndërveprosh në botën, që është pikërisht Internet of Things, që është lidhja midis njërit aparat dhe tjetrit, dhe praktikisht mund të lidhet furra e bukës, furra e kuzhinës me frigoriferin tonë, mund të lidhet dhe me llampat e shtëpisë, mund të lidhet me komodinën, me televizorin, me gjithçka tjetër. Një shërbim të cilin në Shqipëri e sjell pikërisht Vodafone në emrin Vodafone Connected, për të mësuar tamam se çfarë është gjithë ky shërbim kaq brillant. Në duke, mjafton që të shkosh tek një nga dyqanet fizike të Vodafone dhe do të marrësh vesh se çfarë është Vodafone Connected.
Vazhdon akoma të zhvillohet botrori dhe nuk e kam fjalën për botrorin e Rusisë, që po ndodhet në Rusi, vazhdon akoma të zhvillohet botrori këtu në Geek Room, sepse FIFA 2018 është loja e cila ka pushtuar të paktën pjesën e fundit të Geek Roomit dhe vazhdon akoma që të zhvillohet kampionati jon këtu. Sot do të kemi dy konkurrentë të tjerë të cilët do të përballen me njëri tjetrin dhe do të kenë mundësi që të fitojnë gift cards nga ana e Alba Gameit për të shpenzuar në iTunes, në Apple Market, në Google Market ose nga ana tjetër dhe tek PlayStation. Gjërat cilat edhe ju mund të gjeni në fakt tek Alba Game dhe njëkohësisht tek Alba Game ju do të gjeni zbavitje jo vetëm për videolora, por edhe zbavitje fizike nga lodrat deri tek Nerf Guns dhe plot për plot shërbime të tjera, të cilët i gjeni tek Selvia, tek rruga Kavajës dhe te dyqani i tyre më i fundit të blok. Ndërkohë ju kujtoj që duhet se s'bën t'i bëni share emisionit për një arsye fare të thjeshtë. Bëj share emisionit, sepse në fund të emisionit ne do të publikojmë një pyetje ku në rast se ti përgjigjesh më saktë dhe më shpejt nga të gjithë të tjerë do të kesh mundësi që të fitosh pikërisht paninin për të bërë dhe ti pjesë akoma më integrale e FIFA 2018 World Cup në Rusi, për plotësuar pikërisht këtë albumin me fotot e futbollistëve. Kujtimin asjell në fakt. Dhe ju e gjeni edhe këtë paninin pikërisht tek Alba Gaming. Ndërkohë për më tepër shikojmë fazën e radhës të ndeshjes FIFA 2018 World Cup. Kemi në fazën e radhës së kampionatit të FIFA-s që po zhvillojmë këtu në Geek Room. Jemi me DLC-n e veçantë të përshtatur të gjithën për krye eventin e momentit që është pikërisht FIFA World Cup 2018 që zhvillohet në Rusi. Unë jam këtu me dy konkurrentët e radhës. Kemi Brunon dhe Mariglenin. Mariglen, mirë thash, po? Po. Ta ngatroj me nën zakonisht, ëh? Mariglen e thon? Po. Tur. Marigleni dhe Bruno janë dy konkurrentët e radhës, po luajnë Brasil dhe Francë. Kombinim i çuditshëm. Çuna pse ke zgjedhur to skuadra? Bruno, pse ke zgjedhur Brazilin? Brazili kaloi shumë sulmuese dhe në fakt më pëlqen mënyra si dalin përpara. Janë ekip me vërtet mirë. Ekip, po thua që pika tyre fuqishme është sulmi? Është sulmi. Janë shumë të shpejtë në sulm. Po jotja si pikë e fuqishme përveç përtej Brazilit, sepse besojnë kur luan FIFA nuk luan vetëm me Brazilin. Jo, los me ekipe ndryshme, domethënë, po zakonisht mënyra jote, strategjia jote e lojës. Është kundër sulmi. Kundër sulmi. Mariglen, pse Franca? Mendoj që Franca ka lojtarët më të mirë të momentit. Dhe Okej. Mos më the përgjigjesh, ka gjë. Vim nga Franca po shikoja Mbappén, që është ndër njerëzit më të përmendur të momentit. Opa. Griezmann, që në fiku derën e shqiptarëve atëherë. Dhe çfarë loje kanë? Goli i parë është për Mariglenin. Shënon Franca. Kush është lojtari që shënon? Titi, lojtari i Barcelonës. Nuk do marr përsipër ta them atë. Dëgjoj. Çfarë loje ka Franca kryesisht? Franca loj me kundërsulme përgjithësi, po edhe me posesion. Mbajtje tokë. Si keni marrëdhëniet me PlayStationin? Luani vetëm FIFA apo luani edhe lojra të tjera? Unë përgjithsisht vetëm FIFA. Po më varet, edhe lojnë në momentit Fortnite. Okej. Të luan Fortnite, a? Pak, jo shumë. Kurse ka filluar edhe këtu në Shqipëri goxhan fakt është zhvilluar Fortnite. Bruno, kurse unë los vetëm FIFA. Vetëm FIFA? Po. Po në God of War, në God of War-in e kam pas los në fakt kur kam pas Call of Duty ndonjë. Kur kam pas PlayStation 2-shin. 2-0. Në FIFA-n e luani sigurisht me shoqërinë, në sallat e PlayStation-it, po luani dhe vetëm, luani online, se FIFA ka goxha zhvillim edhe online. Po, edhe online, normalisht. Unë përgjithsisht vetëm online lu, se e kam shtëpi edhe më shumë online, edhe me shokun të mirë. Si e shef veten në raport me pikët? Ka vjellën në rang botëror, sa e vështirë të duket? Por qenë e vështirë është që dalë është top 100 që të marrësh pjesë në për turnamentet e FIFA-s. Është shumë e vështirë, po jo e pa mundur. Po, sigurisht. Opa! Bukur.
Edhe kam fjallën në rezultate me pike top, goli 3 Franca. Marigleni është goxha në avancim. Gjo Bruno, mos e vrit mendje vëlla, vetëm 21 minuta kanë kaluar, të paktën me kohën e lojës. Ka akoma kohë për të zbuluar rezultatin. Në rezultate duhet të them, si duket vetja kur luan online Mariglen, çka kanë qenë rezultatet më të thella të fitores dhe të humbjes për shembull? Fitoria 13-1, humbja 7-0, 8-0 në duke. Edhe ai 13-1-shi ka rënë shansi më shumë më duket. Normal. Bruno? Kurse unë... Me rezultatet, me shoqëninë kur luan? Po, fitoria më e thellë, mund të them 8-2 është kështu. Ne pëlqejmë si rezultatet, se do me thënë dominim total. Kurse humbja ka 8-0. Bukur. Nejse, jemi duke luajtur FIFA World Cup 2018, është DLC i veçantë i prezentuar nga EA pra tek FIFA 2018-ës. Ndërkohë ju dini shumë mirë që e gjeni tek Alba Game këtë lojë FIFA-n, por nga ana tjetër tek Alba Game gjeni zbavitje nga më të ndryshme të vetëm digjitale, keni për më tepër dhe paninin tashmë, siç do kam thënë shpesh, për të koleksionuar fotot e lojtarëve. Jemi duke luajtur ndeshjen e ditës Brasil kundër Francës. Bruno përfaqëson Brazilin, ndërkohë që Marigleni është ai që është në avancim për momentin, Franca 3-0. Çuna, në jetën tuaj, Bruno, çfarë bën në jetën tënde? Zakonisht jam i përkushtuar pas shkollës. Po pra, se këtu do të pyesja, për çfarë studioj në shkollë? Opa, goli bukur. Unë studioj për inxhinieri ndërtimi. Okej, do flasim për shkollën që të vazhdosh të shqirosh rezultatin, pas ke shans në shkollë. Kam shans. Studioj për inxhinieri ndërtimi, viti 2. Është një deg, domethënë, ku e gjej veten. Pasi edhe në gjimnaz kam qenë mirë, domethënë. Po, dhe kjo fush. Si duket përveç shkollës, që besoj do t'jetë goxha e vështirë, si duket pastaj nga ana tjetër mundësitë që një inxhinier ndërtimi ka në Shqipëri për të zbatuar? Në Shqipëri mundësitë nuk janë të mëdha, ka shumë vështirësi. Tregu i punës është relativisht i vogël. Por që dëshira është domethënë për të vazhduar ndoshta studimet master jashtë edhe alternative mira gjithsesi. Megjithatë nuk pengon asnjëherë që të luash FIFA? Asnjëherë, ja. Pavarësisht rezultatit po shoh në kohën e lirë. Pavarësisht rezultatit po shoh që nuk keq dorë. Kollaj, kocke fort Bruno. Mariglen? Ti i vogël. Unë sapo mbarova gjimnazin. Dhe besoj se do vazhdoj ndonjë shkollë për deg të informatikës. Aty jam më shumë. Bën mbrëmje në maturës, Po, e bën. Në botror çuna me kë jeni për kë bëni tifozlik? Në fakt unë se kam ekipa si Italia nuk u kualifikua dot. Edhe timi italian, Po. Është e çuditshme çuna, pjesa më e madhe e çunave që kanë ardhur të luajnë këtu, ka pasur një shifër kështu të çuditshme tifozash italian. Edhe unë atë jam. Po tani me kë bëni kështu tifozlik? Mbështes më tepër kroatët. Janë kombëtare e mirë, është brezi fundit i cili mund të arrijë diçka për Kroacinë. Okej, bëhet atë aksionin, pastaj na flasësh për Kroacinë. Jemi në gramat e fundit të pjesës parë. Po aksioni. Bruno më keq. Ska gjë, ke edhe pjesën tjetër për të rikuperuar. Fillojmë pra. Bukur. Po thonim që jemi me Kroacinë për momentin. Po. Pse me Kroacinë, Bruno? Kroacinë edhe më tepër se është fqinje tanë, po edhe ka lojtarë jashtë mas të mirë si puna Modrić, Rakitic. Me Danimarkën ja vështirësuan shumë vetës. Bukur. 4-1. Po të vështirëson Mariglenin. Mariglen për kë bën tifozllëk?
Unë përgjithsi me Portugalinë ose Francën. Ato kanë Portugalia, bye. Po Franca, krahasuar me gjithë pjesën tjetër të... Vazhdon akoma Bruno, nuk e dorë. Franca pak nga këto ekipet e mëdha vazhdon të rezistojë. Okej, po të baje, pra bukur. Dhe të thoja, Franca, ekip që edhe njërë ndryshe nga gjitha ekipet e tjera vazhdon akoma të mbetet në botror. Keni një parashikim se kush mund të fitoj botrorin? Franca të vishë çudi për shembull. Franca as Brasili, jo. Po, mund bëjnë edhe surprizë në ekipet e vogla. Po kush është një ekip që mendoni se është pretendent për titullin? Kroacia, pse jo dhe Meksika. Kurse për mua ka shanset mira edhe Anglia. Anglia? Po. Më tepër nga shorti favorizohet se sa nga niveli i ekipit. Si po duket kundërshtari, Mariglen? Mirë, jo keq. Bruno? Jo, është goxha mirë. Okej. Për pak. Vazhdon këma të zhvillohet Ndeshja. Jemi në FIFA World Cup 2018 që zhvillohet në Rusi. Rezultati është 2-4, Brasil-Francë. Po luan në Bruno, që është një inxhinier ndërtimi, kundra Mariglenit, që akoma se ka ndarë mendjen se ku do shkoj, por me shumë mundësi do shkoj ke informatika, na ka thënë. Ku është e veten në sektorin e informatikës më shumë, Mariglen? Përgjithësi te IT, ose inxhinier rjeti, në varet. Excellent work with the tackle. Breaking infield. Dembele. He's trying to get it away. Okay. Neymar. U luani FIFA për te botrorit. Keni sigurisht dhe skuadra tuaja. Me cilat skuadra luani zakonisht? Bruno? Po unë zakonisht pëlqej Liverpoolin. Bukur. Është ajo sulmi i shpejt. Liverpooli është nga ato skuadra që ka sulmin e shpejt. Jashtë masë me Salan, sulm, Manen, janë ndër lojtarët më të shpejt në botë. Dhe ti Mariglen? Unë preferoj me Realin, se jam dhe me Realin. A je tifos i Realit, okej. Po. Edhe përgjithësi me Realin. Bën më shumë për tifos League të rast për thua, apo edhe nga që në PlayStation është skuadër? Edhe për tifos League edhe në PlayStation dihet që është më mirë. Edhe në vërtet. Unë po të luaja, unë do humbja gjithë kohës, sepse do merja Juventusin, dhe me qa kam parë në statistika nuk është në një nga skuadrat më shkafa të FIFA-s. Nuk preferohet shumë. Nuk preferohet, thua, në PlayStation? Shumë pak. Dhe ti Bruno, Liverpooli nuk është se ke skuadrën e... Jo, Nuk e ke? skuadra e preferuar është Milan. Okej, Milanist. Me që mendoj tani kemi pasur goxha Milanist këtu në Geek Room. Jemi Bruno. Go Bruno. Për pak. Jemi afër fundit të lojës, jemi në minutat e fundit të lojës. Ndeshja po zhvillohet midis Brazilit dhe Francës. Brazilin e ka Bruno, ndërkohë që Francën është duke menaxhuar Mariglenin në këtë aksionin. Okej. Rezultati vazhdon të jetë 4-2 për Francën, për Mariglenin pra. Ç'a ndodhi? Duhet bëj Do një bësh zëvendësim? Bukur. Okej. Pse u bën zëvendësim? Çfarë zëvendësim e bësh? ta nxjerr ekipin komplet të sulm, se Aha. të lozë me skemën 4-2-4. Okej. Edhe Marigleni ndërkohë po bën ndrimet e veta. Bukur, Marigleni është gati. Presim Bruno. Jo, Mariglen, nuk mendove prapë, mirë. Kemi dhe ndrimet e fundit, vazhdojmë dhe minutat e fundit të lojës. Lëvizi Pogbaja.
Bukur. Topin direkt, me njëherë ka Bruno. Me efekt në drimi gjithsesi. Po që nga kundërshtar goxha i fort Marigleni. Megjithatë ke kohë goxha Marigleni që të praktikosh, se po më thuaj që e luan edhe në shtëpi dhe luan online. Jemi Bruno! Bruno, për pak. Okej, bukur. Jemi Bruno, jemi të gjithë në ty. Okej. Jemi, okej. Mariglen. Okej, shumë i hiri. Jemi të minutët e fundit, është Marigleni akoma në avantazh. Bruno ka bërë ndërrimet e fundit. Marigleni, po Bruno bërë një ndryshim totalisht të strategjisë së lojës, që deri diku edhe po ecën. Okej. Nuk ishte penaltia jo? Ja, si ishte, bukur. Kemi dhe 5 minuta lojë, Bruno ka akoma mundësi. Jebi, vazhdo Bruno, jemi të gjithë në ty. Okej. Gol, 4-3. Ka ngushtuar rezultatin Bruno. Bukur, jemi Bruno. Go Bruno. Mariglen, nuk kam gjë, s'kam gjë personal. This is what we love about football, a goal fest. And we're getting it in this game in abundance. Some potential in this move. Unë zef Mariglenin duket. Pikërisht po. Okej, Bruno, don't. Ndeshje e vështirë, super ndeshje, çuna bravo të dyve. Një moment të duk sikur Bruno. Megjithatë, Marigleni nuk po të lë të marrë shfrymë fare. Janë 2 minutat e fundit të lojës. Bruno ka përsëri topin, ka një super mundësi për të bërë përsëri një gol. Shumë i shkathët. Aksion i bukur. Go Bruno! Ka përshtypjen e Rad Bilbirit, po? Mbaroj? Fituesi është Marigleni. Bukur. Gushti është data e radhës e cila duhet shënuar se s'bën në kalendar për të marrë dozën e avancimit në teknologji, të paktën për botën e smartphone-ave, sepse pikërisht 9 gushti është data e lançimit, data zyrtare e lançimit të Samsung Galaxy Note 9. Note 9. Nëse duket të ka një datë tashmë të konfirmuar që sigurisht përshtatet pikërisht me numrin e serisë së smartphone-it, i cili do të dalë pikërisht në këtë datë, se kur do dalë pasaj në tek sigurisht do duhet që të presim pak, por që tashmë kemi vetëm disa nga zhurmat, sepse Samsung është treguar shumë e rrept dhe goxha krahasuar me pjesën tjetër të tregut, goxha e mbyllur dhe nuk ka pasur pothuajse asnjë rrjedhje informacioni përveç zhurmave, si një fingerprint sensor i cili do të jetë i përfshirë në ekran, nuk do të ketë pra një sensor të dedikuar në ndonjë pjesë të veçantë të smartphone-it. Do të ketë kamera tashmë të fuqishme të S9-s, sepse praktikisht ajo çfarë pretendohet nga një Note është që të jetë një version më i upgraduar i Galaxy standard, pra nga ndryshim nga Galaxy S9, Galaxy Note 9, gjithçka që do të ketë është një version më i upgraduar, kamera do të jenë aty dhe sigurisht do të jetë dhe një S Pen i cili sipas videos të teasing të Samsung Note 9 supozohet që do ndryshojë totalisht lojën fona ta. Se për çfarë kanë fjalën ngele që ta shohim në datën 9 gusht. Vazhdojmë akoma të mbetemi tek bota e smartphones dhe kësaj radhe ngelemi tek Android. Gjithsesi, është pikërisht kjo kompania e cila tërhoqi vëmendjen e botës muajin që shkoi me produktin e saj më inovator të momentin në të gjithë botën, që është pikërisht Vivo Next dhe mënyra e re se si një kamerë duhet të dalë dhe në zbatimin maksimal të edge-to-edge screen. Pra, një sipërfaqe e cila kryesisht do të ketë ekran dhe nuk do të ketë asnjë lloj kornize. Dhe kornizat më të holla të regjistruara ndonjëherë janë tek, në fakt edhe te Oppo Find X, por edhe tek Vivo Next. Dhe Vivo tashmë vjen me atë të cilën mbas një viti tashmë që nga dalja e iPhone 10-s pritej që të ndodhte tek Android. Në fakt asnjë smartphone Android nuk ka Face ID-n në të njëjtin rankim me atë të iPhone-it, në fakt të Apple-it, të iPhone X-it, kjo është e vërteta.
nga ana hardwareike të paktën. Por Vivo, një kompani nga e cila ndoshta dhe nuk pritet edhe aq, por nga ana tjetër dhe pritet sepse është pikërisht nga këto kompani kineze asiatike të cilat synojnë që të sjellin inovacion në treg, premton dhe ka prezantuar në Mobile World Congress Shanghai një prototip të Vivos të hardware-it të tyre me diku tek 300.000 pika më tepër vëzhgimi të face tracking. Ajo çfarë ata premtojnë është që do të ketë një 11 sensor në një smartphone të caktuar, që të cilën do ta nxjerrin sigurisht në pajisjen e tyre të radhës, e cila do të jetë diku tek 10 herë më e mirë se Face ID-a e iPhone X-it, duke i shtuar kësaj edhe faktin që mund të njohë një fytyrë deri në edhe 3 metra largësi. Dhe nga ana tjetër, duke qenë se face tracking dhe face recognition dhe njohja e relievit, jo vetëm të fytyrës, por edhe të objekteve të tjera, do të mundsojë që augmented reality të jetë sikur më parë, sepse praktikisht me këtë lloj sistemi, me këtë lloj hardware, mund të skanosh trupin e një personi dhe në kohë reale, ndihmuar nga augmented reality, mund të provosh për shembull veshje aty, duke eliminuar totalisht nevojën për të shkuar në një butikë dhe për të provuar gjërat. Mjafton që të kesh teknologjinë e Vivos, të bësh tracking të gjithë relievit të trupit tënd, skanosh gjithë trupin tënd, dhe në augmented reality do të provosh rrobat e reja nga ajo kompania, nga ai dyqani i caktuar që ke pasur gjithmonë dëshirë të provosh. Life is good. LG V40 është pikërisht pasardhësi ose vëllai më i vogël ose antari më i ri i familjes së smartphone-ve të prezantuar nga LG-a, dhe ne ngelemi përsëri tek smartphone-et dhe flasim pikërisht për këtë produkt të ri i cili supozohet që do të jetë më i updateuar krahasuar me V30-ën dhe V35-ën dhe të gjithë familjen e LG-s. Por nga ana tjetër, ajo çfarë ka tërhequr vëmendjen e të gjithë botës është çështja e kamerave, e cila supozohet që të arrijë një shifër rekord prej 5 kamerash. Ajo çfarë LG ka deklaruar është që në pjesën e pasme do të ketë 3 kamera, pak a shumë e ngjashme me P20-ën, që e pam pikërisht tek Huawei, dhe në pjesën e përparme te kamera frontale do të kemi 2 kamera. Në fakt nuk është asnjëra dhe astjetra e re. Ka pasur smartphone të cilët kanë pasur 2 kamera në pjesën frontale, ka pasur dhe telefonat të cilët kanë pasur 3 kamera në pjesën e pasme. Por asnjëherë nuk është parë një kombinim i tillë me 2 në pjesën e pasme dhe 3 në pjesën e përparme, 2 në pjesën e parme dhe 3 në pjesën e pasme, çka do të përbënte një total prej 5 kamerash në një smartphone, dhe LG V40 është smartphone i parë me 5 kamera në të. Do mundohesha që të bëja lidhje midis smartphone-it dhe smartwatch-it, por nuk është se do marr unë këtë smartwatch, do ta merrni ju, sepse tashmë jemi tek momenti i dhuratës së radhës, e cila do të na mundësohet edhe kësaj radhe nga dyqan taksi, të cilët ju dini shumë mirë që i gjeni tek 2 dyqanet e tyre fizike, në Tiranë dhe në Durrës, dhe nga ana tjetër i gjeni tek shërbimi i tyre kryesor që është online. Dyqantaksi.com ka katalogun e saj me pafund objekte dhe dhurata ose aparate të cilat mund të hyjnë në punë, dhe gjithçka që duhet bësh është që ti vësh gishtin atij objekti që ti do të vitë shtëpia, dhe postieri do të vitë asaj shtëpia dhe gjithë transaksionin e parave do ta bësh pikërisht në dorën e dikujt, pra praktikisht nuk ke pse të fuzësh të dhënat e kartës tënde, duke të mundsuar shumë një nivel, le të themi, goxha të rehatshëm për sa i përket sigurisë. Dyqantaksi.com është website-i tyre, ju i hidhni një sy, ndërkohë që bëni dhe share videos që jeni duke parë tek faqja jonë zyrtare në Facebook tek Tv Albania, dhe bëni share kësaj videos, dhe në fund të emisionit prisni sepse do të publikojmë një pyetje nga Dyqan Taksi, dhe në rast se ti përgjigjesh shpejt dhe më saktë nga të gjithë të tjerë, dhe ke bërë dhe sigurisht share videos, do të fitosh pikërisht të smartwatch-in nga Dyqan Taksi. Kur flasim kryesisht për gjermanët e sektorit dhe industria më kryesore që përmendit pak këtu në Geek Room, ka të bëjmë me makinat, ama rrallë herë na ka ndodhur për të mos thënë fare të flasim për smartphone-at, ose të paktën inovacionet e prezantuara nga gjermanët për smartphone-at. Dhe kësaj radhe, me sa duket, gjermanët kanë marrë frontin për sa i përket sigurisë së smartphone-it, dhe kur them fjalën siguria, kam fjalën për sigurinë fizike. Momenti më i dhimbshëm tashmë nga 2015 e kthej dhe momenti më tragjik në jetën e njeriu është sigurisht të rënit e smartphone-it, të cilin e ka bler mbi 800 euro sipër, dhe thyerja potenciale e të gjithë cepave të këtij smartphone-i. Dhe ka pasur plot alternativa se si ta mbrosh të smartphone, dhe alternativa më bazike është që ti vësh një kasë dhe një xham mbrojtës, ndërkohë që pikërisht kjo kasa, gjermanët janë treguar më inteligjent nga të gjithë të tjerë dhe ka krijuar për herë të parë kasën me airbag. Dhe në fakt nuk është se ka xhepa ajri kjo lloj kase, është një student ai i cili e ka krijuar të, është një student i një universiteti të quajtur Alden në Gjermani, i cili ka prezantuar për herë të parë dhe ka fituar dhe çmimin në fakt si le të themi inovacioni më i mirë ose shpikja më e mirë e vitit.
Dhe kjo kas nuk ka edhe një xhepa ajri, por ka disa pjastra metalike të cilat dalin nga të katërta cepat e smartphone-it dhe sigurisht duke lidhur dhe me sensorët e brendshëm të smartphone-it tënd. Është inteligjente mjaftueshëm sa të kuptoj momentin kur smartphone-it ka rënë nga dorat, ka rënë nga xhepi dhe është në rënje e sipër dhe në një shpejtësi marramëndse këto pjastrat metalike do të dalin nga të katërta cepat e smartphone-it, duke mos lejuar që smartphone-i të prek tokën apo releve të rënda apo releve të caktuara. Është një këndvështrim goxha interesant dhe supozohet që mbas një viti do të dalin në Kickstarter, sepse sigurisht është vetëm një koncept, është akoma vetëm një student dhe nuk ka absolutisht asnjë fond të tij në xhep. Diçka që do i duhet është që të shkojë në Kickstarter dhe të kërkoj lekë nga njerëzia që nesër në të ardhmen të kemi një produkt për konsumatorin. Pak përpara folëm për DC Universe, ndërkohë që kalojmë tek një univers tjetër i cili edhe ky merret në fakt me prodhimin e kinematografisë, kryesisht tek filmat e vizatimuar, por nga ana tjetër kanë një aplikim goxha të mirë edhe të CGI-t. Hapi i radhës për sa i përket zgjidhjes së problemeve të stanteve ose të gjitha këtyre veprimeve të vështira që një aktor duhet të bëjë, një superhero duhet të bëjë, do të mendoje kryesisht që do të vi në ndim pikërisht CGI, Computer Generated Imagery, por me sa duket Disney ka një alternativë tjetër dhe këto quhen pikërisht animatronic dhe janë robot inteligjent, robot të cilët mund të bëjnë stunts, mund të bëjnë stile në ajër, të cilat mund të duken të ngjashme me ato të një superheroj dhe gjithsesi nga ana tjetër nuk ke nevojë që të vësh një person aty dhe të shmangësh nga ana tjetër dëmtime, sepse në rast se dëmtohet një robot, çfarë si ka kjo, mund të rimërsohet shumë kollaj. Dhe këta robot janë inteligjent mjaftueshëm sa të munden që të duken bukur, sepse në fakt fundit gjithë qëllimi ky është. Ato çfarë Disney ka treguar është kanë qenë disa demo ku robotët i tërhiqnin militaret dhe i hedhnin në ajër dhe në ajër e sipër roboti mund të bëj poza heroike, të cilat do të përshtateshin pikërisht me një film, qoftë Disney, qoftë DC, qoftë kujdo platforma tjetër që merret pikërisht me prodhimin e filmave me superheronj, dhe nga ana tjetër pastaj të bien në përsusa të dedikuara. Por mjafton që atë aksionin në ajër kamera ta filmojë dhe pastaj sigurisht edhe me një shtresë të shtuar të CGI-t mund të japë pikërisht efektin e duhur të një superhero. Ecim më tej, shkojmë tek bota e smartphonave dhe smartphonave këtu, pikërisht tek Electronic Line. Ju e dini shumë mirë që aty keni në fakt smartphone dhe praktikisht iPhone të autorizuar nga Apple dhe sigurisht dhe servisin autorizuar nga Apple. Tek Electronic Line, të cilët ju i gjeni tek Minepeza dhe tek sheshi Wilson, mund gjeni pikërisht të dy shërbime. Smartphone-ët nga ana tjetër dhe servisin autorizuar nga vet Apple. Por gjithçka që ne kemi bërë këto kohë të fundit ka qenë pikërisht t'ju mundësojmë alternativat më të mira, për sa i përket zgjedhjes së produktit të radhës, smartphone-in tuaj të radhës. Nga ana tjetër, smartphone-in tuaj të radhës, kësaj radhe duam që t'ju mësojmë edhe se si ta trajtoni më me xhan-xhan, si ta trajtoni më mirë. Dhe për këtë ne kemi lançuar një fushatë, një mini fushatë quajtur iPhone Sessions, ku kemi disa këshilla se si mund ta përdorësh më mirë iPhone-in tënd. Nga ana tjetër, edhe kësaj radhe, unë të kujtoj që ti bësh share videos që je duke parë tek faqja zyrtare në Facebook Tv Albania, sepse edhe nga Electronic Line do të kemi dhurata. Në fund të emisionit do të publikohet pyetja dhe në rast se përgjigjesh më saktë, më shpejt nga gjithë tjerët, ke bërë dhe share videon, do të kesh mundësinë të fitosh dhurata nga Electronic Line. Asistentët vokal, sa më shumë kalon koha, bëhen sa vjene më të domosdoshëm dhe një nga këta asistent në fakt është dhe Siri i Apple-it. Hey Siri, what is that song playing? This sounds like a change is gonna come by Greta Van Fleet. Në rast se do të ruash memorie dhe nuk do ta shkarkosh një aplikacion shumë të dobishëm siç është Shazami, shazamimin mund ta bësh menjëherë direkt nga Siri. Një tjetër përdorim shumë i rëndësishëm i Sirit është që mund të kujtojë të bësh gjëra në mënyrë automatike. Hey Siri, remind me to go to the dentist tomorrow. Okay, I'll remind you. Rast se po kërkon një foto të cilën ka kohë që e ke bërë dhe nuk e mban mend se ku është, nuk ke nevojë që të bësh scroll, po mund t'i thuash Sirit. Hey Siri, find me the photos from yesterday.
së fundmi, Siri mund të ndihmojë për të bërë foto. Hey Siri, take a selfie. Sot ju themi disa përdorime interesante dhe disa këshilla për rezolucionin e ekranit. Ndriçimi dhe cilësia e ekranit pastaj është pjesë më të madhe në dorën tënde. Mund ta ndryshosh brightnessin sipas dëshirës, por nga ana tjetër mund ta lësh edhe automatike dhe tashmë sensorët e smartphone-it tënd janë inteligjent mjaftueshëm sa të studiojnë dritën e jashtme dhe të të ofrojnë ndriçimin më të dobishëm. Një aspekt shumë i rëndësishëm i ekraneve tashmë inteligjent është edhe night shifti, i cili është një funksion që të mundëson që në rast se je duke lexuar diçka gjatë natës kur je shtrirë në krevat, syt të dëmtohen sa më pak. Reduce white point është një modalitet i cili të mundëson që pika të ndryshme të ndriçuara më shumë se ç'duhet në ekran, ti balancohet e ti ul duke të siguruar lexim dhe përdorim sa më të rehatshëm. Dhe së fundmi, True Tone Display është një modalitet i cili të i lejon që smartphone-i të mundësoj që ngjyrat dhe i gjithë kontenti të shfaqet njësoj nga një rindryshim i ambientit tek tjetri, kryesisht në luftën kundra rrezeve të diellit. Dragon Drone është produkt i radhës për cilën do të flasim këtu në Geek Room dhe në fakt se Dragon është një akronim për pikërisht këtë produkt i cili nuk do i hyj pikërisht tua shpjegoj se çfarë do thotë shkruajnë për shkruajnë Dragon Drone, por praktikisht ajo çfarë kanë prezantuar krijuesit e saj japonez, sigurisht kush tjetër. Krijuesit e saj japonez kanë krijuar një dron i cili mund të marrë forma në ajër. Pra është një dron modular i cili përbëhet nga disa pjesë të ndryshme. Deri tani ata kanë prezantuar një prototip me 5 pjesë të ndryshme, të cilat kanë sigurisht këto heligat e caktuara, të cilat në bazë të një komande të caktuar, në bazë të nevojshmërisë të ambientit ku duhet lëvizin, mund të ndrojnë formë, duke i dhënë pak a shumë këtë formën e një dragoi fluturues, pra siç ekziston në mitologjinë aziatike kryesisht. Dragon Drone është një dron i ri, një koncept i ri prezantuar nga një kompani japoneze e cila pretendon që ky do të jetë droni i së ardhmes, i cili do të mund të përshtatet me hapësira të ngushta apo të gjëra dhe për të bërë funksione të ndryshme dhe për të patur mundësinë për të ndryshuar formën në ajër. Ky që është prezantuar sigurisht një prototip i cili është i mbushur plot me tela dhe me të gjitha gjërat e tjera që janë të gjitha të ekspozuara në fakt, sepse është sigurisht vetëm një prototip. Bateria është e gjitha në rrjetin cerebral, le ta quajmë kështu, në gjithë shtyllën cerebrale të këtij insekti gjigant, e cila të mundson për momentin vetëm 3 minuta kohë fluturimi. Por edhe një herë është vetëm prototip, e ardhmja ngelet për të parë. Duke qenë se folëm për dronat, kalojmë kështu tek bota e transportit dhe flasim kësaj radhe për transportin njerëzor ose më saktë transportin cool njerëzor. Që deri dje momenti më interesant për transportin, pikërisht për transportin që përflisja, ishte pikërisht hoverboardat, ku në fillim teknologjia ose bota e teknologjisë mendoi që okay, do të jetë thjesht një skup i radhës, askush nuk do të ketë vëmendjen tek këto lloj paletash automatike self-balancing, të cilat të çojnë në përkundrejt një sasie të caktuar të baterisë nga pika A në pikën B. Por 2 vjet nga lancimi i hoverboardave, tashmë në 2018-ën hoverboardat nuk është se janë dhe aq cool. Nga ana tjetër është Segway, një kompani tashmë prestigjioze në industrinë e transportit dhe kryesisht tek gadgets cool, që prezanton një alternativë interesante të quajtur e-skates, që janë praktikisht 2 shapka automatike, self-balancing, të cilat mjaftojnë që t'i hipër sipër dhe në ndryshim nga hoverboardi mund të çojnë pasaj nga pika A në pikën B duke mos pasur nevojën që të ngelesh në pozicionin statik sipër një bordi të caktuar, duke pasur të pavarura nga njëra ke tjetra. Tani teknologjia e tyre e self-balancing sigurisht që është e mirë mjaftueshëm sa ata ta prezantojnë tashmë për konsumatorin, por megjithatë ka akoma probleme sigurie, çka do thotë se në rast se me hoverboardin do të ndodhte një incident dhe hoverboardi do të çoroditej, okay, mund të hidhesh nga hoverboardi, sepse është një pajisje e tëra. Por 2 paleta, 2 shapka të veçanta. Imagjino në rast se sistemi i tyre i balancimit automatik çoroditet dhe njëra shkon në drejtim, tjetra shkon në drejtimin tjetër, në rast se nuk ke balerinë dhe nuk di të bësh
bësh sparkatën, do të ishte goxha problem, në rast se nuk ke balerinë dhe nuk di ta bësh sparkatën. Vazhdojmë të ngelemi tek zhvillimi I transportit. Ka pasur në fakt prototipe dhe koncepte të prezantuara, por gjithsesi në tregje të vogla ose në hapësira të vogla, për sa I përket delivery, shpërndarjes së pizzave, shpërndarjes së objekteve të caktuara, shpërndarjes së gjërave të cilat I ke bler në Amazon nga robot ose tamam automjete mini, automjete të cilat shërbimin e tyre të vetëm në jetë, qëllimin e tyre të vetëm në jetë kanë të çojnë nga pika A në pikën B një produkt të caktuar të cilin ti e ke porositur. Dhe në fakt është një kompani e cila quhet Nuro në bashkëpunim me rjetin më të madh të supermarketeve në Amerikë, quhet pikërisht Kroger, të cilat tashmë bashkëpunojnë dhe duan që të sjellin, megjithëse akoma nuk ka një datë të caktuar, një qytet të caktuar, duan të sjellin pra edhe një herë përdorimin e self-delivery, automated delivery. Pikërisht këto botet, këto mini automjetet e vogla, të cilat mund të çojnë pra një produkt të cilin ti e ke porositur. Dhe praktikisht ajo çfarë do ndodhë është që do të ketë magazina të mëdha nga Kroger ose nga rrjetet të mëdha të supermarketeve, të cilat do të kenë punonjës, të cilët do të marrin porosin tënde nga aplikacioni I caktuar I dedikuar I kësaj kompanie, ku ti mund të zgjedhësh qumshtin, vezët dhe të gjitha produktet që të duhen për të marrë në shtëpi për të bërë pikërisht pazarin e ditës, do t'i fus pikërisht tek ky automjet dhe automjeti do të jetë I fuqizuar sigurisht nga energjia elektrike, I fuqizuar sigurisht nga kamerat dhe sensorët dhe radarët në të gjithë tërësinë e këtij objekti, dhe qëllimi I tij kryesor dhe vetëm edhe një herë në jetë është I të çojë nga dyqani tek shtëpia jote të gjithë listën e pazarit të shtëpisë. Kam filluar këtu në fillim në Geek Room. Nürburgringu nuk e dija fare se ç'ishte, po tashmë 3 vjet më pas e di shumë mirë se çfarë është. Nürburgring është legjenda ose pista më e madhe ose fush beteja ku të gjithë kompanitë e mëdha të prodhimit të automjeteve ndeshen me njëra tjetrën në luftën se kush do të bëj xhiron më të shpejt në kohën pra më të shpejt të mundshme. Dhe në fakt Porsche ishte ajo që mbante rekordin deri dje me një 6 minutë, por nga ana tjetër është përsëri Porsche e cila ja ka dalë mban që të thyej rekordin e mbajtur nga vetë ajo. Me një makinë të quajtur Porsche 919 Hybrid Evo, dhe është në fakt sigurisht një makinë elektrike, e cila ja ka dalë mban që rekordin e mëparshëm ta thyej dhe ta çojë atë tashmë në 5 minuta e 19.55 sekonda. Dhe njëherë është një rekord I cili deri dje mbaj pikërisht nga vetë Porsche. Ndërkohë që personi I cili quhet Timo Bernard, që ishte pikërisht shoferi, ky njeriu I çmendur që ja arriti të thyej pikërisht rekord, ka ecur në një shpejtësi mesatare prej 233 km/h dhe ka pasur një shpejtësi maksimale prej 369 km/h, njeri totalisht I krisur. Vazhdojmë të ngelemi tek bota fantastike, interesante, e fuqishme, futuristike e automjeteve të elektrifikuara dhe rekordi I rradhes është pikërisht I thyer tashmë nga një makinë tjetër elektrike. Siç e dim, Volkswagen, që në vitin 2015 premtoi që deri nga viti 2020 do të ketë të gjithë industrinë e saj të prodhimit të automjeteve të dedikuar totalisht drejt automjeteve elektrike. Ata kanë prezantuar përsëri një makinë të tyre të quajtur Volkswagen ID.R, e cila ka thyer rekordin e Pikes-Peak. Për ata që nuk e dinë se çfarë është Pikes-Peak, është një koder e cila ka një gjatësi prej diku tek 19 kilometrash gjatësi, pra I gjithë xhira që duhet bësh, dhe ka një ngjitje prej 1.4 kilometrash, që praktikisht për makinat me motor me djegje të brendshme është goxha e vështirë le të themi, ndërkohë që për makinat, kryesisht për makinat me energji elektrike, konsumin e tyre që kanë me energji elektrike, nuk është ndonjë gjë dhe aq e vështirë. Sepse në fakt ka qenë në Honda, e cila ja ka dalë mban me CRZ në 2015 që të thyej rekordin e parë. Më pas kemi Faraday Future, e cila edhe kjo pati një, le të themi, një xhiro të plot, por megjithatë nuk ja doli dot që të kishte një thyerje rekordi. Nga ana tjetër Volkswagen ID.R Pikes-Peak, ngritja e saj ishte diku për 7.57 minuta, një rekord I cili deri dje mbahej nga një minutazh prej 8.57 minutash nga Sebastian Loeb me Peugeot e tij. Dhe Volkswagen sigurisht që do ta përplaste përpara botës, sepse në fakt ka humbur goxha pik, nisur dhe nga skandali që ndodhi përpara 3 vjetësh, lidhje me emetimet e gazrave, dhe për sa I përket teknologjisë së saj, e cila është akuzuar që ishte deri diku outdated ose e vjetër, dhe pikërisht të rekord të realizuar tashmë nga teknologjia, nga industria e saj e automjeteve me energji elektrike, ja ka përplasur botës në fytyrë.
Giksa është momenti që t'ju përshëndes dhe t'ju lë takim të enjte në rradhes. Unë rikujtoj edhe një herë që t'i bëni share video sepse akoma keni kohë për të fituar dhurata nga Electronic Line, nga Alba Game dhe nga dyqan taksi. Pra, bëj share videos, në fund e emisionit do publikojmë 3 pyetje, në rast se përgjigjesh më saktë më shpejt nga të gjithë të tjerë, do të kesh mundësi që të fitosh pikërisht dhuratë nga këto të treja. Ju rikujtoj që duhet t'i bëni share edhe një herë videos dhe nga ana tjetër duhet t'i bëni download aplikacionit të Vodafonit të quajtur My Vodafone dhe njëkohësisht na ndiqni net InTV's tek portali jon zyrtar i quajtur intv.al dhe njëkohësisht emri jon është Tv Albania në të gjitha rrjetet sociale, Facebook, Instagram, Twitter dhe në YouTube ku gjeni në fakt playlistën e dedikuar të videove të Geek Roomit me të gjitha review dhe gjithë kontentin ton aty. Nga ana tjetër në Instagram duhet na ndiqni edhe tek profili jon më i ri i quajtur insmart.al për t'u informuar gjatë gjithë kohës me lajmet më të fundit për sa i përket teknologjisë. Un kam përshtypjen i thash të gjitha, kështu që duhet ju përshëndes, ju lë takim të ditën e enjte, ditën tjetër, javën tjetër. Unë jam Jonka, ky është Geek Room, gjithë të mirat, mirupafshim. Ardhmja fillon sot me Connected nga Vodafone. Ready?